Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin publik të Kosovës. Zgjidhja e problemeve ekonomike, heqja barierave tregtare, lëvizja e lirë si dhe investimet në infrastrukturën rajonale do të jenë temat kryesore të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në takimin në shtëpinë e bardhë në Washington me 27 qershor. Kështu ka deklaruar këshilltari i presidentit Thaçi Bekim Çollaku. Delegacioni i Kosovës në përbërje të cilit janë presidenti Thaçi dhe kryeministri Hoti, sipas Çollakut shkoni i përgatitur që të diskutojë për këto çështje, por edhe për çështje të tjera që mund të ngrihen në takim. Për herë të parë në zgjedhjet parlamentare në Serbi, 5 parti shqiptare nga Lugina e Preshevës garua në një listë të përbashkët zgjedhore. Nga këto zgjedhje, shqiptarët e Luginës do të përfaqësohen nga 2 deputet. Partitë politike shqiptare arritën marrëveshje parazgjedhore për të shkuar me një listë të përbashkët me kandidat në emrin Lugina e Bashkuar, ndërsa në nivel vendi deri mbrëm në Serbi janë numëruar rreth 99% të votave, sipas të cilave prim partia Aleksandar Vučićit me rreth 62% të votave. Ndërkohë, presidenti i vendit Hashim Thaçi ka deklaruar se bashkimi i shqiptarëve në Luginën e Preshevës e dha rezultatin. Thaçi tha se ata tashmë do të kenë më shumë deputet që do të ngrehin zërin për të drejtat e shqiptarëve në atë anë. Lidhur me këtë rezultat kanë reaguar edhe kryetar partisë dhe përfaqësues institucionash. Për të na njoftuar më shumë në lidhje me pjesëmarrjen e shqiptarëve në Luginë në zgjedhjet parlamentare të Serbisë, lidhemi tani drejt për drejt me korrespondentin ton në Preshev, Baki Rexhepi. Përshëndetje, Baki. Përshëndetje, Meneta. Ende nuk i kemi rezultatet përfundimtare, mirë po në bazë të rezultateve të tanishme, thuhet që do të jenë 2 deputet shqiptar që do të jenë në parlamentin e Serbisë. Me parë u tha që do të jenë 4, çka ndodhi në fakt? Pikërisht ashtu siç thatë edhe ju, rezultatet ende janë preliminare, nuk ka rezultate definitive, megjithatë në komunën e Preshevës është përfunduar edhe procesi i numërimit të votave. Sipas Komisionit Komunal Zgjedhor, merret vesh se janë 15.493 vota për Alternativën Demokratike Shqiptare, Lugina e Bashkuar, listë kjo e cila e mori bekimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës së Shqipërisë, respektivisht Qeverisë së Shqipërisë, dhe njëkohësisht u përkrahej edhe nga Qeveria e Kosovës dhe gjithë personalitetet publike që e kanë përkrahur këtë listë në mënyrë të vazhdueshme. Ndërkohë në Bujanoc ka ndodhur një befasi jo e mirë, ndryshe nga 5 listat votuese që kanë ngaruar shqiptarët në mënyrë të veçantë për zgjedhjet lokale, e ku dalja ka qenë rreth 12.000 votues. Alternativa Demokratike Shqiptare është votuar me vetëm 6.500 vota, që të jep një përshtypje se dikush nga subjektet politike e ka bojkotuar Alternativën Demokratike Shqiptare dhe nuk është të votuar e tëra kjo listë. Prandaj, gjithnjë sipas rezultateve preliminare, me që procesi i numërimit të votave në Bujanoc ende është në vazhdim e sipër, duket që në nivel të Preshevës dhe Bujanocit përfshirë edhe 500 vota në Medvegjë të shqiptarëve që duket si kanë votuar Alternativën Demokratike Shqiptare, janë rreth 22.500 vota që i bie në total të votave për Alternativën Demokratike Shqiptare. Ende nuk dihet sa do të jetë niveli i votave të detyrueshme apo të nevojshme për një deputet në Parlamentin e Serbisë, mirë po sipas gjitha gjasave, një është i sigurt, deputeti i dytë ndoshta do të shkojë, dyshojmë për të tretin e kështu me radhë. Entuziazmi ka mbretëruar mbrëm në gjithë Luginën e Preshevës, sigurisht edhe prej këtij entuziazmi kanë qenë edhe shumë politikanë dhe liderë të rajonit, po edhe shqiptar, por megjithatë gjendja faktike është kjo që duket në terren. Bakia, ka pasur reagime nga përfaqësuesit politik të partive shqiptare që garuan në një parti të përbashkët në këto zgjedhje, sa i përket gjithë kësaj që thatë ju që ka ndodhur? Meqense është ende herët dhe sipas gjitha gjasave shumica e përfaqësuesve politik ende janë duke pushuar sepse mbrëm kanë ndërë vonë për të numëruar rezultatet, ende nuk kemi ndonjë reagim zyrtar, por ajo që duket është pikërisht fakti se janë 22.500 vota për Alternativën Demokratike Shqiptare, e jo 40.000 sa kemi menduar mbrëm të gjithë, përfshirë edhe media që kanë raportuar ende pa i verifikuar mirë lajmet e vërteta rreth këtyre rezultateve. Çdo që të jetë, Meneta, megjithatë është për të përshëndetur kjo iniciativë, sepse është hera e parë që Republika e Shqipërisë ka marrë një projekt të tillë serioz për të ndihmuar shqiptarët e Luginës së Preshevës dhe që më shumë se një deputet sigurisht se do të sigurojmë në Parlamentin e Serbisë,
që mund të jetë një zë i fuqishëm për të përmirësuar të drejtat tona, të cilat i kemi të nëpërkëmbuara në Serbi në vazhdimsi. Paki, falimderit për këto informacione, sigurisht që në edicionet e radhës do të kemi patjetër edhe reagimet e përfaqësuesve politik shqiptar në luginën e Preshevës, po ashtu do të qartësohet rreth asaj nëse do të jenë 2 apo më shumë deputet që do të jenë në parlamentin e Serbisë. Në fakt deputet shqiptar, siç kemi bërë të ditur edhe më herët, shqiptarët në luginën e Preshevës kanë garuar në një listë përbashkët. E nga Presheva do të vazhdojmë në një lidhje tjetër në Beograd, ku atje kemi korrespondenten Ana Mari Repic, e cila do të na sjellë të rejat e fundit pas përfundimit të procesit zgjedhor dhe publikimit të rezultateve preliminare, ku në bazë të rezultateve prim partia Aleksandar Vučićit me rreth 62% e votave. Përshëndetje Ana, dhe si po komentohet rezultati i zgjedhjeve në të cilën në fakt nuk morën pjesë disa parti opozitare? Po, në fillim duhet theksuar se nuk ka pasur ndonjë incident ose parregullsi të mëdha, ka pasur disa të vogla. Ka dalur rreth 49% të votuesve dhe mbrëm janë publikuar rezultate preliminare dhe fitore e partisë Vučić është më shumë se 60% votave dhe ka qenë fitore e pritur dhe për këtë shumë qytetarë nuk kanë dalur të votojnë. Mirëpo jo ka qenë e pritur edhe rezultati i disa partive opozitare që kanë marrë pjesë, sepse kanë pasur shpresat që ndoshta do të kalojnë pragun zgjedhor, sepse pragu zgjedhor është zbritur disa muaj para zgjedhjeve nga 5 deri në 3%. Do më thonë nga 3 parti fituese, asnjë nuk vjen nga radhat e opozitës. Partia e parë dhe e dytë, partia e Vučićit dhe Ivica Dačić kanë qenë deri tani në koalicion qeveritar, ndërsa partia e tretë është partia e Aleksandar Šapić, cili është kryetari i komunës Novi Beograd. Do më thonë edhe ai vjen, edhe është shumë i afërt me Aleksandar Vučić. Kanë hyrë në parlament edhe partitë të minoriteteve, ju edhe keni biseduar për deputetet shqiptar që kanë hyrë në parlamentin e Serbisë. Këto janë disa ndryshime dhe Vučić do më thonë tha mram se është një fitore historike, sepse ka fituar më shumë se 2 milion vota. Ka fituar nga 250 vende në parlament, ai ka fituar 189, që tash ka shumicën absolute, pushtetin absolut dhe ai vetë mundet edhe me formu qeverin edhe ka më shumë se 2/3 të deputetëve në parlament. Dhe tash nuk është e qartë a do të hinë prapë në koalicion me Ivica Dačić, sepse mundet edhe me vazhdu edhe pa Ivica Dačić. Lidhur me koalicionet të mundshme ose qeveri, ai nuk ka folur nuk ka folur për këtë, vetëm ka thënë se në qeverinë e ardhshme ndoshta mund të ketë hapësirë edhe për disa personalitete tjera nga partitë opozitare që nuk kanë fituar votat mjaftueshme, mirë po nuk ka dhënë detajet. Në anën tjetër Ivica Dačić tha se është i gatshëm të hinë prapë në koalicion me Vučić, veçanërisht në këtë kohë kur, siç tha, Serbia ndodhet një proces shumë të rëndësishëm, me shumë procese që janë duke ndodhur dhe analistët mendojnë se ai ka aluduar në çështjen e Kosovës dhe integrimeve evropiane. Vučić ka fituar shumicën edhe në parlamenteve lokale, në shumicën e lokale dhe komunave dhe qyteteve dhe gjithashtu në kuvendin e Vojvodinës. Domethënë kjo ka qenë e pritur, tash ajo që është kryesore është se në parlamentin e Serbisë nuk ka opozit pro-evropiane, edhe tash pritet të shifet çka do të ndodhë në vazhdim. Reagimi i parë nga Bashkimi Evropian ka ardhur nga komesari për zgjerim Oliver Varhej, i cili tha se ai tash po pret vazhdimin e bashkëpunimit me qeverinë serbe në zbatimin e kushteve për integrime evropiane. Ana, po ashtu sot në Beograd do të vinë për vizitë edhe emisari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Është bërë ditur agenda e vizitës e tij?
Për momentin dihet njoftimi është se ai sot në ora 18 do të takohet me presidentin Vučić dhe në një njoftim pak më parë që është dërguar mediave thuhet se do të diskutohet për modalitete për vazhdimin e dialogut sa më shpejt dhe menjëherë pas kësaj disa mediat kanë raportuar se mund të definohet edhe data e vazhdimit të dialogut në Bruksel. Vetë presidenti Vučić tha se menjëherë sot, nga sot, domethënë fillon një javë ose disa javë shumë të vështira, sepse ai sot takohet me Lajçaku edhe nesër është në Serbi, do të takohet edhe me zyrtarë të tjerë, mirëpo ende nuk ka ndaj njoftim. Dhe menjëherë nesër Vučić shkon në Moskë, ku mas nesër do të takohet me presidentin Putin dhe mandej krejt dim që me 27 qershor është takimi në Washington, mandej në Korik është takim në në Paris. Dhe domethënë kjo është tash shihet se Kosova dhe vazhdimi i dialogut, vazhdimi i negociatave do të jetë çështje kryesore institucioneve të reja dhe edhe për për çka do vendime analistë mendojnë se tash Aleksandar Vučić ka shumicën absolute dhe e ka domethënë një situatë politike stabile që mundet me marrë edhe vendime shumë të vështira. Ana, faleminderit për këto informacione dhe për lidhjen e drejt për drejt ku diskutuam në fakt sa i përket zgjedhjeve dhe rezultateve preliminare në Serbi. Do të vazhdojmë tutje me informacionet të tjera. Numri të infektuarve në Kosovë me koronavirus ka rritur në 2169. Derisa janë shëruar 1047 persona dhe janë konfirmuar 36 viktima. Aktualisht në vendin tonë janë 1086 raste aktive. Komunat me më së shumti raste aktive janë Prishtina, Vushtria dhe Prizreni. Prishtina ka aktualisht 315 raste aktive, pason Vushtria me 250 dhe Prizreni me 96 raste. Malisheva që dikur ishte një nga vatrat e koronavirusit, më nuk ka asnjë rast aktiv. Në njoftimin e fundit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, 96 persona rezultuan të prekur me koronavirus, ndërsa 29 u shëruan. Komuna e Gjilanit kishte më së shumti raste, rreth 20, me pas Prishtina e Prizreni me nga 19 raste. Lidhur me rritjen e rasteve me koronavirus në kryeqytet, tani do të lidhemi me nënkryetarin e Prishtinës Muedin Nushi, me të cilin do të diskutojmë për gjendjen aktuale. Zoti Nushi, përshëndetje dhe si po e menaxhoni situatën me COVID-19, ku ditëve të fundit në fakt ka rritje të numrit të infektuarve me COVID-19? Përshëndetje për ju dhe për shiqësuesit e emisionit juaj. Po, ka rritje është e dukshme në këtë javën e fundit. Aktualisht kemi 391 qytetarë të infektuar në total, do me thonë deri më tash. 302 qytetarë janë aktiv. Prej këtyre 391-ve 86 janë të shëruar dhe për fat të keq kemi 3 raste me fatalitet, do me thonë rastin e fundit e patëm ditën e pardjeshme, do me thonë. Kështu që kjo është situata aktuale. Menaxhimi i situatës si po shkon mirë, nuk kemi ndonjë person ose qytetar të sëmur në gjendje të rënduar, sipas informacioneve të cilat i kemi nga klinika infektive me të cilët jemi çdo ditë në komunikim. Me qytetarët e infektuar jemi duke komunikuar, që sot kanë vazhduar me këta qytetarët e ditës së djeshme që janë të infektuar komunikimi. Aktualisht gjenden në vetë izolim, por po presim që situata, do me thonë ose numri i të infektuarve të jetë në këtë nivel, ose ndoshta edhe pak të rritet gjatë kësaj jave, duke pas parasysh edhe aktivitetet dhe mos respektimin e masave dhe rekomandimeve të dhëna nga Ministria e Shëndetësisë dhe IKSHP-ja nga ana e qytetarëve.
Kemi parë para disa ditëve që kryetari Shpendamenti në fakt ka kërkuar që të aplikohen disa regula me qëllim që të shmangët numri të infektuarve. Sa në fakt janë diskutuar këto dhe a janë marë për bazë qoftë nga klinika infektive apo edhe nga institucionet e tjera? Ne, respektivisht kryetari komunës javën e kaluar, ka dalë me 8 pika, cilat janë diskutuar shumë gjatë në komunën e Prishtinës, edhe pas diskutimeve gati 3 javore kemi dalë me këto 8 rekomandime se si të jo zvoglotë numri i të infektuarve, por që të kemi një qasje komplet tjetër. Aktualisht jemi në një defanziv total ndaj koronavirusit. Kur po them defanziv, po them në këtë kuptim. Thjesht jemi duke pritur në mbrëmje rezultatet e klinikës infektive se sa veta janë të efektuar. Duke mos ndërmarr asgjë në aspektin e qasjes ndaj kësaj sëmundje dhe ndonjë krijimit ndonjë ofanzive, duke pas parasysh se kjo tash që po ndodh te ne në Kosovë dhe po ashtu edhe në komunën e Prishtinës nuk është faza e dytë, por se është vetëm vazhdimi i fazës së parë. Prandaj nga këto 8 pika unë shkurtimisht që mos ju marr edhe shumë kohë, shumë shkurtimisht po e elaboroj në 1 minutë ose 2 se cilat janë ato pikat kryesore. Kështu ne insistojmë patjetër që të bëhen testet serologjike në vend të gjubimeve epidemiologjike që janë bërë deri më tash. Do me thonë, tashmë ka hup ajo vlera e kontaktit. Testoj një kontakt, testoj personin infektuar, testoj kontaktin e kontakteve tjera. Çka nuk kupton testi serologjik në të cilin ne po insistojmë. Testi serologjik është shumë i shpejt. Ai ekzekutohet përmes marrjes së gjakut nga gishti, është test shumë i thjesht dhe dalin 2 rezultate nga ajo. Në rezultati i parë nga testi serologjik është a jeni të infektuar apo jo me koronavirus dhe nëse nuk jeni të infektuar me koronavirus, a mos rastisht e keni pas duke mos e di që i keni pas koronavirusin, do me thonë keni qenë asimptomatik dhe keni kalu. Do me thonë këto 2 rezultate merren edhe këto rezultate aplikohen në masë të madhe në kryeqytet, por edhe në Republikën e Kosovës, se shumë shpejt mujnë me kry këto teste serologjike. Po ashtu pika kyçe që ne jemi duke insistu është decentralizimi i testimeve. Deri më tash testimet kryhen vetëm në kuadër të klinikës infektive dhe në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë. Ne jemi duke tentu ose jemi duke propozu, rekomandu qeverin, as nuk jemi të kritiku, as nuk jemi të e livdu, as gjë. Thjesht po japim rekomandim si të përgatitemi shumë më mirë për fazën e dytë, e cila sipas gjitha gjasave do të pason në shtator ose tetor. Do me thonë, decentralizimin nuk kupton. Dhënia e licencave dhe klinikave private, qendrave mjekësive familjare tjera në secilin prej qyteteve të Republikës Kosovës, në mënyrë që të mujmë me bërë testimin masiv. Kur bëhet testimin masiv, e dim sakt se sa veta i kemi pas të infektuar, duke pas parasysh se ka asimptomitete shumë të mëdha të infektuar. Do me thonë, këto janë kryesisht të 3 pika tjera, edhe orientimi, pika kyçe e 4-ta, orientimi në ato grup mosha, e zakonisht këto grup moshat të jetë fokusin ato grup moshat të vjetra, do me thonë, se cilë i prej neve ka antar të familjes, prindërit, gjyshërit e tjerë, të cilët janë në mosh dhe të cilët duhet të përkujdesim, do me thonë, të orientojmë nga ata se si të i shpëtojmë nga infektimi i koronavirusit. Zotin Ushi, faleminderit për këto informacione. Urojmë që të ketë sa me pak raste në komunën e Prishtinës, mirë po kudo në Kosovë, dhe po ashtu të ketë respektim të masave të cilat kërkohen nga Instituti i Shëndetit Publik dhe institucionet tjera përkatëse. Ju faleminderit, edhe këto masa janë vetëm 2 masa. Është respektimi i distancës sociale dhe bartja maskës, asgjë tjetër. Lutim qytetarët. Ju edhe ne të gjithë institucionet, vetëm 2 masat i respektojnë, vetëm distancën sociale dhe maskat, asgjë tjetër. Faleminderit, vazhdojmë të mbesim edhe me tutje me informacione nga pandemia COVID-19, ku në njoftimin e fundit të klinikës infektive thuhet se mbrëm në repartin e mjekimit intenziv të klinikës ka ndëruar jetë pacienti 70 vjeçar nga komuna e Vushtrisë, i pranuar me 13 qershor të këtij viti, i cili përveç infeksionit me COVID-19 kishte edhe sëmundje tjera shoqëruese. Po ashtu në këtë njoftim thuhet se në klinikën infektive të qendrës klinike universitare janë të hospitalizuar 97 raste prej
Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve, takohemi në edicionin e radhës në orën 11.